për të vetmi fakt se raportet e KLSH-s janë të vërteta, kanë nxjerrë në pa të gjitha abuzimet, qoftë me performancën, por dhe me dëmin ekonomik që i bën buxhetit të shtetit. Dhe nëse dikush i pëndëm buxhetit të shtetit, do të thotë që duhet të shkojë në burg nesër, se ka vjedhur para të taksa paguesve shqiptar dhe ka abuzuar me pozicionin e tij të punës. Dhe rastet konkrete janë flagrante dhe janë të pafundme. Ju tashmë i dini sepse media i di pothuajse të gjitha që nga rastet e koncesioneve, që nga rastet e ndërtimit të veprave publike, të cilat bëjnë me paratë shqiptarëve dhe vidhen, kështu që çdo gjë është dokumentuar në raportet e KLSH-s. Dhe kjo është arsyeja e vetme që pse po sulmohet KLSH-ja që po i bën publike tashmë të gjitha vjedhjet e kësaj qeverie.